Jose Raul Estrada Azabala, i cili jeton në një kamp në Ciudad Juarez, është në pritje për të hyrë në Shtetet Bashkuara. Jam në pritje të rastit tim dhe do të bëhet ashtu si don Zoti. Jam një nga ata që kam zgjedhur të mos kaloj kufirin ilegalisht, sepse dua të jem në Shtetet Bashkuara dhe të kem leje pune. Çështja e tij dhe qindra njerëzve tani po trajtohet ndryshe pasi presidenti Biden anuloi programin e administratës së kaluar për të mbajtur migrantët në Meksik. It's an approach that recognizes the need to address. Kjo qasje një nevojën për të trajtuar shkaqet kryesore të migracionit në një mënyrë gjithëpërfshirëse, ajo ndryshon mënyrën e pranimit të azil kërkuesve. Gracias. Që nga shkurti, rreth 2000 njerëz që ishin bllokuar nga çaktivizimi i programit kanë qenë në gjendje të futen në Shtetet Bashkuara sipas të dhënave zyrtare nga organizata ndërkombëtare për migracionin. Ndërkohë po shtohet numri i kalimeve të parregullta të kufirit jugor amerikan. Departamenti i Sigurisë Kombëtare dhe Roja Kufirit njoftoi se gjatë shkurtit ishin kapur afro 100,000 njerëz, shumë prej të cilëve të mitur të pashoqëruar. Numbers that I'm seeing right now are higher than we saw. Këto shifra janë më të larta që kemi parë ndonjëherë. Jam i shqetësuar sepse këto shifra më bëjnë të besoj se do të gjendemi përballë një krize, kryesisht gjatë pandemisë. Especially under COVID-19. Deri tani, administrata e presidentit Biden ka respektuar nenin 42, një urdhër shëndetësor i vitit të kaluar, si rezultati i pandemisë, i cili ndalon hyrjen në Shtetet Bashkuara. Po në Laredo të Teksasit, distrikti që përfaqëson Lëvizjen e Kuellar, banorët janë të shqetësuar nga fluksi migrantëve. In our area, they released they caught. Në zonën tonë u kapën 10,000 njerëz brenda 7 ditëve. 2500 vetëm në 2 ditë. Shifrat po shtohen dhe ajo që shqetëson njerëzit është Roja Kufitare që kontrollon njerëzit për koronavirus. For COVID-19. Zyrtarët e shtëpisë së bardhë këmbgulin se kufiri është i mbyllur për të zvogëluar numrin e migrantëve që rrezikojnë jetën në këtë rrugtim, kryesisht fëmijët. Administrata Biden po ashtu po rifillon një program për ribashkimin e të miturve me anëtarë të familjes në Shtetet Bashkuara, që u ndërpre nga ish presidenti Trump. Now allow those people to actually have a legal way. Tani lejohen njerëzit që të kenë një mënyrë ligjore për të arritur në Shtetet Bashkuara përmes programit për të miturit. Në verë ne do të pranojmë aplikime të reja, pra njerëzit të kenë atë për cilën është përqendruar administrata, një rrugë të sigurt, ligjore, të organizuar dhe humane për të ardhur në Shtetet Bashkuara. Të gjitha këto ndryshime janë një zhvendosje e dukshme nga politikat e imigracionit të administratës më pashme të presidentit Trump.